Pavarësisht deklaratave të trajnerit Gjergjës se vllaznia do të kishte objektiv fitore në dy ndeshjet të fundit të këtij viti, kjo gjë nuk ka ndodhur, ku që blut janë mundur që në të parën, të cilën në fakt e bënin fakte kryer se do fitonin. Bëhet fjalë për ndeshjen me ekipin e Kamzës, e zhvilluar pas ditën e Separendës në Kamzë. Skuadra e trajnerit Adem Mehmete ka arritur të fitojë të parën ndeshjen ndaj njërit prej ekipeve pretendente, pikërisht në vllaznisë me rezultatin 76-53. Padyshim që nuk pritet një gjë të tillë nga basketbollistët shkodran, të cilët kanë bërë një paraqitje të dobët, sidomos në dy periudhat e fundit. E para është mbyllur me shifrat 22-17 për Kamzën, e cila ka fituar të dytën 28-18, dhe kësaj dy ekipet kanë shkuar në pushimin e ndeshjes me diferencë prej 7 pikësh në favor të Venezve. U mendua se gjërat do ndryshonin në vazhdim të ndeshjes, por një gjë e tillë nuk ka ndodhur. Kamza Basket ka fituar dhe periudhën e tretë 16-10 e po ashtu edhe katërtën, madje me rezultat më të thellë 18-8 dhe kësaj të gjithë ndeshjen me një diferencë prej 23 pikësh. Natyrisht kjo humbje ndërlikon disi pozitat e ekipit shkodran, i cili është brenda objektivit për të qenë mes katër ekipeve më të mira, por me këtë humbje rrezikon të shkojë pikërisht në vendin e katërt, vend ky që do ndeshet me Tiranën në gjysmëfinale dhe këtë gjë nuk e dëshiron. Megjithatë, kampionati ka shumë deshe për të zhvilluar deri para play-offit dhe shumë gjëra mund të ndryshojnë deri atëherë.